E lëm pjesën e Benerit, do shohim si do shkoj. Pjesën tani e dy vendeve. Shikoj disa analiza dhe mendime, që shikoni gigantin Rama, se si theu Mitsotakisin, se këtu nuk ka më që të ndërhyj dhe të përcaktoj Grekia, dhe çfarë janë këtu. Kjo opinion është përhapur, po. Kjo është një bazë krejt e gabuar. Pse? Këto janë reminiscencat të regjimit të kaluar totalitar. Ishim ne ata që u thyem turin të Jugoslavëve, Rusëve, Kinezëve, Amerikanëve dhe kështu me radhë. Nuk e kuptojnë mënyrën e funksionimit të botës së sotme modern. Aq më tepër të partnerëve në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë, vetëm marrëdhënie win-win mund të jenë. Win-win për ata që dinë anglisht, duhet të thotë fitim për të dy palët. Marrëdhënie me me interes, me interes për të dy palët. Nuk ka fitues dhe humbës. Po, që të jenë në këtë ekuilibër marrëdhënie, duhet të kenë sinqeritet dhe reciprocitet. Unë jam në komunikim të vazhdueshëm me klasën politike në Greqi dhe natyrisht këtu në Shqipëri. Kam parë nga forcat qeverise në Greqi. Kush janë forcat qeverise? Demokracia e Re, Siriza dhe PASOK. Një interesim të sinqert, që shpeshe, si që ishin skeptik për faqësuesit e nderuar në këtë panel, në lidhje me të drejtat e minoritetit që unë ngrëzërin, edhe aty më kanë trajtuar me shumë skepticizëm. Nuk ka mundësi që ky kryeministër, kaq i hapur, kaq europian, si që është Rama të mund të shkel të drejta, parime dhe kështu me radhë. Prandaj, me rastin Beleri, u surprizuan në mënyrë të pakëndshme.